Rikthehemi në ditar dhe fokusohemi pak tek zhvillimet politike në Kosovë. Çfarë po ndodh, kur do të kemi ne një vendim të Gjykatës Supreme pas ankesave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kur do ta kemi gati Parlamentin e Ri, një datë kur do të mblidhet Parlamenti i Ri, dhe çfarë po ndodh me qeverinë e re, cilat janë opsionet për formimin e saj. Nëse ka patur debate për një votë të kënaqshme apo jo në lëvizje vendvendosje, nuk kanë munguar edhe në partitë që zyrtarisht kanë pranuar se janë opozit pas në shkurtit. Ne ndajmë sot një bisedë me nënkretarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, ish ministrin Anton Quni, i cili na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për mundësinë që të bashkëbisedojmë. Zoti Quni, së pari, urime dhe suksese në këtë mandat të ri për ju, të rikonfirmuar si deputet i Lidhjes Demokratike të Kosovës, apo jo? Faleminderit. Megjithatë, nëse ju personalisht besoj jeni i lumtur që keni siguruar mandatin tuaj nga 20 që LDK sigurojnë në 9 shkurt, këto zgjedhje nuk kaluan pa shumë pakënaqësi, debate dhe zëra kundër edhe brenda LDK-s. Çfarë po ndodh apo çfarë po zihen brenda partisë suaj, zoti Quni? Ne me një herë pas publikimit të rezultateve, natyrisht që kemi zhvilluar bisedime të brendshme brenda organeve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe një ndër tjera ishte analiza e rezultatit të zgjedhjeve. Dhe thuaj se të gjithë ishim të pajtimit përkundër asaj që ne dolim si parti e tretë në Republikën e Kosovës, duke pasur parasysh faktin që para 4 viteve në zgjedhjet e parafundit ne kishim problemet brendshme që si rezultat në historinë e punës dhe veprimit të Lidhjes Demokratike të Kosovës ne kaluam gjithsej 110.000 vota së bashku me AKR-n, do të thotë ishim në partneritet në aleancë dhe me një parti politike, dhe konsiderojmë që votat e Lidhjes Demokratike të Kosovës ishin në total 100.000. Tani, rezultatet tregojnë që për 4 vite ne kemi arritur të rikthejmë në masë të madhe të gjithë ata votues që para 4 viteve kanë shfaqur dilema, rezerva deri në kundërshtime për veprimet dhe politikat e LDK-s. Po ashtu edhe kemi prurje të reja, veçantin nga ato gjenerata që për të parë herë gëzojnë drejtën që të votojnë. Tani ngritja për 70.000 votues është një ngritje që duhet të vlerësohet si rezultat i një pune dinamike, një bashkëbisedimi me qytetarët, edhe një programi të mirë qeverisës të cilën e ka promovu leadershipi i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po ashtu është një rikthim i fuqishëm i Lidhjes Demokratike të Kosovës në veçanti në Mërgat, ku nga në vitin 2021 ne arritëm të sigurojmë 4.000 vota, kurse tani është një ngritje thuajse 400% apo 20.000 vota. Të gjitha këto ne na motivojnë dhe na krijojnë bindjen që me këtë dinamik, me këtë natyrë të punës, ne po kthehemi fuqishëm në skenën e politike të Kosovës, edhe shumë shpejt në të ardhmen do të jemi faktori politik determinues për gjitha proceset politike. Pa shkuar tek planet për të ardhmen, por duke mbetur tek krahasimi 2021-2025, kryetar në 2021 ishte ish kryeministri Abdullah Hoti, në 2025 Lumir Abdigjiku. Dhe këtu kanë përshtypjen ka nisur pak kënaqësit, por ju do të na sqaroni se çfarë ka ndodhur edhe brenda grupit tuaj, sepse rezultati i cilësuar si më i keq në histori për LDK në 2021 ju adresua dhe ju faturua ish kryetarit Abdullah Hoti. Ndërkohë rritja tani i dedikohet sigurisht që punës së partisë, punës suaj, por edhe kryetarit të ri Lumir Abdigjiku. Këtu mendoni ju se ka nisur pak kënaqësit e ish kryeministrit Hoti, i cili ka surprizuar jo pak me një postim në rrjetet sociale që më pas u mbështet edhe nga eksponentë të tjerë.
të Partisë Lidhja Demokratike e Kosovës. Pa kënaqësi që më herët ishin shprehur në mbledhjet e partisë? Kështu vetëm për koreksi, një korrigjim i vogël. Në vitin 2021 kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës ishte akademiku Isa Mustafa, por i nominuar për kryeministër ishte profesori Abdullah Hoti. Tani, këto paknaqësitë që në publikuar në rrjetet sociale nga profesori Abdullah Hoti, ne nuk kemi pas mundësi që personalisht apo nga kontaktet fizike të drejt për drejta të i diskutojmë me profesorin Hoti. Përkundër asaj që është mbajtur mbledhja e kryesisë, në atë mbledhje po ashtu ka qenë prezent profesor Hoti, por në lidhje me rezultatin, performancën, punën e leadershipit të LDK-s në zgjedhjet nacionale, thuaj se nuk ka pas asnjë vretje. Vetmja vretje e profesorit Hoti ishte lidhje me disa çështje që lidhen me votat e LDK-s që janë siguruar nga Mërgata. Prandaj, kur kemi pa lajmin në rrjetet sociale, natyrisht të gjithë kemi qenë të befasuar pse do duhet të ishte kjo mënyra e debatit për çështjet e brendshme të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Besoni pres me padurim, jo vetëm unë, po edhe anëtarët tjerë të kryesisë, që në takimin e radhës të diskutojmë këtë temë, të diskutojmë këtë çështje, edhe me vetë profesorin Hoti. Natyra e Lidhjes Demokratike në tërë hierarkinë e organizimit të saj është e tillë që ne kemi debatet e hapura. Gjithnjë ballafaqojmë bindjet, faktet, i referohemi statistikave, deri tek themi një paraprim të përbashkët të shumicës e atyre që marrin vendimin. Dhe po besoj që në të ardhmen do diskutojmë me zotin Hoti pse ai ka këtë mendim që në krahasim me vitin 2021 ai ende shpreh do të thotë cilësime të cilat në llogaritë e leadershipit LDK-s janë kritike, kur shumica e antarëve të kryesisë, shumica e zyrtarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës e kanë mendimin e kundërt, gjithnjë duke u referu rezultateve të cilat janë dukshëm më të mira se në vitin 2021. Ka vend zoti Quni për të menduar për një leadership të ri në Lidhjen Demokratike të Kosovës, sidomos kur ju përmendni që në këto zgjedhje ne u rritëm me mbi 70.000 vota? Gjitha këto procese në për cilat ne si Lidhja Demokratike e Kosovës kalojmë, janë procese të cilat janë të normuara, do të thotë nga statuti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, po gjithnjë aty do thotë duke u bazuar në statut janë edhe mundësitë që të bëhen ndryshime duke u thirrë kuvendet e jashtëzakonshme. Do thotë këtë mundësi e ka edhe profesori Hoti, nëse ai nuk pajtohet që leadershipi i cili më është leadership i ri, ai ka mundësinë që ta bëjë këtë thirrje brenda strukturave të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Do thotë janë procedura të cilat janë të normuara me statut, është e drejtë zyrtarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës që të bëjnë thirrje dhe paraprgatitje për një çështje të tillë. Por nuk e kuptojmë pse këto tema për cilat mund të diskutohen brenda strukturës së LDK-s do duhet të kenë iniciimin në publik nëpërmjet rrjeteve sociale, kur ende nuk është konzumuar si temë
brenda shtëpisë apo brenda familjes. Dakor, ju jeni në djeni sigurisht që ka edhe antarë të tjerë të Lidhjes Demokratike të Kosovës, deputet apo ish deputeta Shmëre, Zarta Krasniqja, Gimbeliu, Arbengashi, Driton Selmanaj, të cilët kanë mbështetur këtë ide të zotit Hoti. Kështu që besoj një mbledhje e gjatë do të jetë ajo e strukturave të radhës apo qoftë edhe e grupit parlamentar për të diskutuar për të ardhmen. Megjithatë, zoti Hoti, ndër pakënaqësitë e tjera, thotë që po vlerësohen më shumë të rinjt në LDK se sa ata me kontribut në këtë parti, me cilave edhe vet ish kryeministri Hoti. Është e vërtet, ju si një nga nënkretarët zoti Quni? Tani më duhet prapë të bëj një korrigjim. Nuk qëndron fakti që kërkesa e Hotit për ndrim të leadershipit apo për leadership të ri është mbështetur edhe nga disa antarë të tjerë të kryesisë, si që përmendet jo zotin Arbengashi, Driton Selmanaj apo zonjën Krasniqi. Ato i kanë disa çështje tjera të natyrës tjetër, por jo të përbashkët me zotin Hoti. Është fakt që në mbrojtje i ka dalë ish antari i kryesisë, ish kryetari i komunës së Podujevës, zoti Agim Veliu. Po, sidoqoftë, ne do e krijojmë këtë mundësi që të diskutojmë si miq, si antarë të një familje, edhe për çdo shqetësim ne të adresojmë. Se përket temi favorizimit të kuadrave të reja, apo a qëndron kjo apo jo, tani duhet me kuptu se Lidhja Demokratike e Kosovës është skenën politike për 35 vite. Përderisa e ka një eksperiencë 35 vjeçare, është shumë e natyrshme që brenda saj të ketë kuadro që janë që në gjenezën e Lidhjes Demokratike të Kosovës, por duhet edhe kuptuar që Lidhja Demokratike e Kosovës ka nevojë edhe për kuadrat e reja, në moshë, në eksperiencë, në përvojë e tjera. Edhe ne, veteranët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët e arrim, do të thotë një moshë, ngadalë që është shumë natyrshëm, është një proces i natyrshëm, ngadalë do duhet të kalojmë përgjithësitë edhe tek kuadrat e reja. Do të thotë është një kontinuitet, është një vazhdimsi, shumë e natyrshme, asgjë artificiale, asgjë për të sforcuar, por thjesht për të siguruar që Lidhja Demokratike e Kosovës edhe me proceset që do të mirët në të ardhmen, të ketë kuadrot e përgatitura me përvojë, me arsimim, me natyrën e punës e Lidhjes Demokratike të Kosovës, me motivim, po edhe lojalitet ndaj ideologjisë dhe frymës së LDK-s. E qartë, zoti Quni, që në datë 10 shkurt, një ditë pas zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare, zoti Abdi Xhiku tha LDK është në opozit. Megjithatë kanë kaluar një muaj e gjysmë nga mbajtja e zgjedhjeve, ka ende kohë deri në certifikimin zyrtar edhe pas ankimeve për certifikimin e rezultatit final të këtyre zgjedhjeve. Si është e pozicionuar LDK, se shumë flitet edhe për negociata të fsheta, larg syrit të publikut, flasim dot për një bashkëpunim LVV-LDK për të formuar qeverinë e re, që do të ishte një qeveri stabile, pra për të mos e detyruar vendin që të shkojë përsëri në zgjedhje vitin e ardhshëm përpara se të zgjidhet presidenti i ri, apo jeni më shumë për një qeveri të opozitës, të partive opozitare? Sa shanse ka kjo që të ndodhë? Qëndrimi ka qenë publik. Tani këto teori që ngritën për bisedimet të fshehta, teori të ndryshme, konspiracioni e tjera nuk qëndrojnë, se paku në natyrën e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe leadershipit të saj, është që të jetë transparente dhe llogaridhënëse ndaj gjithë qytetarëve të Kosovës, në veçanti të atyre që e mbështesin Lidhjen Demokratike të Kosovës. Edhe takimet që kanë ndodhur me personalitetet të ndryshme të partive të ndryshme
Jenë takime transparente për cilat edhe kryetari Abdi Xhiku është deklaruar, por edhe ne bashkëpunëtorët e tij do të shohim si një proces shumë i natyrshëm. Janë zhvilluar bisedimet me leadershipin e Partisë Demokratike të Kosovës, po ashtu edhe të aleancës me Armërinë e Kosovës. Po janë takime me tema shumë generale, asgjë specifike dhe asgjë konkrete. Thjesht ngritja e shqetësimeve se si do duhet të silemi si parti politike, karshi obligimeve që do duhet të i kenë partitë politike në të ardhmen. Në raport me vetëvendosjen, ne nuk kemi pas asnjë kërkesë, asnjë thirrje, asnjë kontakt që të zhvillojmë spaku një bisedë, themi, shumë generale për të ardhmen, apo si do duhet të ndërtohej qeveria, formati i saj e tjera. Pra ju nuk keni vija të kuqe për Albin Kurtin. Nëse do t'ju vi një ftesë apo një kërkesë edhe për të ulur në negociata, do të pranonit? Një gjë duhet me pas parasysh. Nuk është në natyrën e Lidhjes Demokratike të Kosovës me ngrit vijat e kuqe. Veç ati vijat e kuqe në mes të partive politike shqiptare. Do thotë thirrja jonë, po ashtu edhe thirrja e kryetarit Abdi Xhikut gjatë paraqitjes së tij gjatë fushatës ka qenë gjithë për bashkimi, për afrimi, pajtimi, për gjërat madhore nacionale e tjera. Por ekziston vija kuqe. Vija kuqe, jo vija kuqe, po është një hendek i madh, është muri i kinel, të cilin e ka ndërtuar leadershipi i vetëvendosjes karshi partive opozitare në veçanti me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Do thotë ne kemi një përvojë të bashkëqeverisjes me vetëvendosjen, edhe dim shumë mirë, do thotë në për të cilat Gracka dhe përvoja të ndryshme kemi kaluar me vetëvendosjen, përfitimin e saj duke kapitalizuar nga ky partneritet me votën e elektoratit, por puna performanca gjatë një mandati 4 vjeçar, deri tek dita kur shpallen rezultatet në ndikimin e deliriumit adrenalinës, kur ato dhe na ofendojnë duke na krahasuar me kafshë, do thotë vija kuqe është ngritur nga leadershipi i vetëvendosjes. Tani si do të veprojë në të ardhmen ky leadership që të zhduken këto pengesa në mes të partive politike është në dorën e zotit Kurti, në dorën e bashkëpunëtorëve të tij. A do të munden ata me marr forcën, me kërku falje, a do të tregohen të sinqert për proceset që e presin Kosovën, që ka nevojë për partneritet me ndonjërin nga partive politike e cila do të ule të bashkëbisedoj edhe në konditat e ndryshme të ndërtojnë një qeveri e cila pastaj merr përgjegjësitë e vet. E qartë. Zoti Çuni, si ish ministër i mbrojtjes, do doja ta mbyllja këtë bisedë me ju, duke shpresuar që do të kemi përsëri në A2CNN edhe në ato ditët që do të jenë shumë paqarta mes bisedimesh e negociatash, ndoshta edhe larg syrit dhe opinionit publik. Zien e gjithë vëmendja publike në Kosovë, në Shqipëri edhe në Kroaci, por mbi të gjitha në Beograd dhe Budapest orët e fundit me një kërkesë të presidentit Vučić për marrëveshjen ushtarake mes Kosovës, Shqipërisë edhe Kroacisë. Pse është kaq në siklet Aleksandar Vučić nga një marrëveshje e tillë, sidomos në këtë moment, ajsa Beogradi kërkon shpëtim në Budapest? Që nga rrimi i Kosovës, pastaj me shpalljen e pavarësisë së Kosovës, ngritjet e institucioneve të Republikës së Kosovës, me veçanti në fushën e sigurisë. Raportet, marrëdhëniet vllazërore në mes të institucioneve të sigurisë së Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë kanë qenë permanente, do thotë me vazhdimsi.
Kurse me Republikën e Kroacisë kemi marrëdhënie tradicionale. Edhe e konsiderojmë si një ndër partnerët më serioz, më të besueshëm në Ballkanin Perëndimor. Me Kroacinë kemi shumë paralele të ngjashme, filluar nga ngritja e Kauzës për pavarësi, lufta për çlirim dhe ndërtimin e shtetit. Kësaj kauze përballë ne kemi pas armikun e përbashkët të regjimin e Beogradit dhe forcat e saj ushtarake dhe policore. Është edhe një kontribut i fuqishëm i shqiptarëve në Kroaci, të cilët edhe me forcën e armës kanë dalë në krah për çlirimin dhe pavarësinë e Kroacisë. Kurse për çlirimin e Kosovës është një angazhim i fuqishëm i tërë potencialit dhe kapaciteteve të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, të cilët ne kemi pasur në krah në kohërat më të vështira. Do të thotë flasim për një vazhdimsi dhe avancim të raporteve tona në këtë fushë. Është një bashkëpunim i natyrshëm, veçanti kur tani në trendet globale, kur në rirështimin e forcave, ekspansionit dhe apetiteve të regjimit të Moskvës, krijimit të vatrave të reja të krizave, të cilat mund të shndrohen në konflikt dhe në luftra, dhe ku çdo kombë, çdo shtet në Evropën perëndimore është duke i rishikuar strategjitë nacionale të sigurisë, po ashtu strategjitë nacionale të mbrojtjes, ku i avancojnë marrëdhëniet bilaterale, por edhe kur si antarë të NATO-s fillojnë të tregojnë një gatishmëri më të lartë për ngritjet e saj, jo vetëm diplomatike, por edhe ushtarake, edhe ky proces do të thotë i bashkëpunimit në mes të Republikës Kosovës, Republikës Shqipërisë dhe atë të Kroacisë do duhet të shihet si një proces shumë i natyrshëm ndaj një rreziku global. Veçanti kur në Ballkan është Serbia një ndër aleatët më besnik të Moskvës, të Rusisë në politikat e saj dhe apetitet e saj përfshi botës demokratike. E qartë, zotë Quni, faleminderit shumë për kohën tuaj, për këtë bisedë. Të gjitha zhvillimet jo vetëm në LDK, por edhe në politikën e Kosovës, do të ndjekim me shumë interes. Ju falenderoj shumë për sot. Ishte kënaqësi. Ju përshëndes.